Në orët e para të mëngjesit të sotëm është shfaqur në portin e Vlorës anija gjenerator e cila nëpërmjet të dy platformave do të prodhojë energji elektrike. Pas mbërritjes nga Bangladeshi, anijet gjenerator do të ankorohen pranë petroliferës, ku pritet të vijë në punë gjatë ditëve në vijim. Energjia që do të prodhohet nga gjeneratorët që qëndrojnë në dy platforma, do të lidhet me sistemin e shpërndarjes duke përdorur infrastrukturën e tecit të Vlorës në Triport. Anija ka një muaj që është nisur nga Bangladeshi, ndërkohë që banorët e qytetit të Vlorës, shoqëria civile, por dhe shoqata për mbrojtjen e gjirit të Vlorës, kanë protestuar para hyrjes kryesore të portit të Vlorës. Qeveria është shprehur se anijet do të prodhojnë energji elektrike duke përdorur gaz, por ambientalisti Qani Reli i pranishëm në protest deklaroi se anijet do të punojnë me mazut duke shkaktuar ndotje në mjedis. Madje është edhe për të ardhur keq se kryeministri u shpreh para pak ditësh në opinion që kjo anije do të punojnë me gaz të lëngshëm. Është gënjeshtër, nuk është e vërtetë. Kjo do punojnë me naftaren me mazut. Për ekspertët e mjedisit Niko Dumani dhe Lavdosh Sheferunaj, dëmet në ekosistem dhe turizmin bregdetar të Vlorës do t'jenë të pallogaritshme dhe afatgjata. Nga specialist dhe nga pallogaritje të prafta që kemi bërë ne dhe specialist të energjetikës të publikuar nëpërmjet medjave, llogaritë që të jetë një kosto prej 700 deri në 800 mijë milion euro për 2 vjet. Diçka që po ndodh sot, po që mund ketë konsekuenca shumë të rrezikshme për 30 vjet e ardhshme, ndoshta edhe më tepër, për gjirin e Vlorës, për gjithë qytetin e Vlorës. Mbërritja e anijeve gjenerator për prodhimin e energjisë është kundërshtuar dhe nga qytetarët e Vlorës, të cilët u shprehen se më parë duhet kishte pasur debate publike për efektet e tyre në mjedis. Kjo është bërë, duket që është bërë ndoshta parë sy e fare, pa pas një llogari, po thjesht ndoshta duke dhënë rrëfshete, nuk e di midis shtetit, midis kompanisë, nuk e di se çfarë, po duket që këtu është diçka shumë korruptive. Këtu mungojnë analizat. E kupton çfarë thonë analizat? Debati, s'ka debat për këtu. Argumentohet, duhet. Argumentohet që kjo është e mirë për këtë arsye, 1 2 3 4. Mirë, po kadet këto tmeta për 1 2 3 4. Edhe ata që do të flasin, si janë opinionet tona, ata janë specialistë që janë si ne, po thonë që është 30 vjeçare ende nga Bangladeshi, po është 30 vjeçare ende nga Bangladeshi. Çfarë do presësh nga ajo teknologji? Nga ana tjetër, prodhimi i energjisë nga anijet gjenerator do të jetë me kosto disa qindra milion euro, sipas ekspertëve të energjetikës, llogaritet se gjatë periudhës së vënies në punë të këtyre anijeve, kostoja totale e mirëmbajtjes, karburantit dhe sistemit të transmetimit mund të shkojë deri në 700 milion euro.